Shqipëria ka 6 vjet që vazhdon të ketë rënje të mbledhjes së të ardhurave dhe rritje të taksave. Bilanci çdo fund muaji është një pasqyrë që ka treguar fytyrën e vërtetë të qeverisë. Më shumë taksa që mbledhin, më pak para. Më shumë tarifa që sjellin, më pak shpenzime. Më pak të ardhurat që kanë prodhuar më tepër koncesione. Ky trend u pa i realizuar edhe në fillim të vitit 2020. Të ardhurat reale sipas të dhënave zyrtare janë me një rritje negative, që do të thotë që janë mbledhur realisht më pak të ardhurave. Më shqetësuesja është se të ardhurat nga TVSH që tregojnë konsum kanë rënë. U b viti 7 tashmë që rënja e konsumit vazhdon të prodhojë krizë të thellë, sidomos për të varfrit. Kjo rënje vjen si pasojë dy faktorëve kyç. Rënja e të ardhurave si pasojë e rritjes së taksave dhe tarifave dhe krizës së tregut. Këto dy faktorë ndikojnë më së shumti në familjet e varfra dhe shtresën e mesme. Të dy këto fasha mbajnë barrën e mbi 70% të TAP, veçë nuk kanë më të ardhurat për të konsumuar si më parë. Taksohen më shumë dhe kanë më pak të ardhurat. Kjo qeveri është duke kapur majat e gjdo rekordi negativ në ekonomi. Rënje me madhe historike të ardhurave, konsumi me ullët në vite, rënje pagës reale, rritje varfërisës në shifra rekord, rënje e besimit në ekonomi dhe biznes. Taksat e ulta dhe taksa e shesht janë iniciativa kryesore për të mundësuar një rritit të konsumit. Më shumë para për gjepin e gjdo qytetari është një mundësi për të shpenzuar. Shqipria sot është në kriz të thellë, këtë e dëshmon dhe bugjeti i shtetit. Shqiptarët sot mund të zjeri nga balta një qeverisje me taksat të ulta dhe mundësi të barabarta, parime që janë të huaja për këtë qeveri, por janë angazhimi për partin demokratike dhe opozitën.